14-a është martesa. Kje fukaralla, kje shesë që martoje një nuse filhal. Si t'i është beqar, e me një nuse. E shetë që je kje gru në parë, s'ka risk, me në dytë një shdojtë risku, me halal, jo me haram. Për nga meri sallallahu aleyhi vësallam, thotë o lezë të ndërshëm. Sallallahu aleyhi vësallam, tre personave, tre njerëzive, është që Allah ka marë përgjëtsin me jauletu atyre. Cila, thotë është mujahidi që është në rrugën Allahut, indimon Allahu ati. Borgjlia i cili donë me lojtë borgjin, dhe a i njeri i cili donë një qahë martes, donë të arruje vetën e vetë më smëranë në haram. Këtyre, tre grupeve të njërë, Allahu ju ndimon, Allahu e ka marë përgjithsin. Allahu ju ndimon, Allahu thotë në Kur'an, in jekuna fukarae, ju gnihum Allah min fadli. Nëse jeni ju fukara, dhe thotë para se mu martu, kur të martosh, Allahu ju pasuran. Dhe thotë martesa shkak që vjen pasuria.